nderuar zotërin deputet, një muaj e gjysmë pas ndërrimit të zyrës kryeministrit, unë përbesoj edhe shumë tjerë si unë, për të mos thënë shumica e njerëzve normal në këtë vend, dhe kanë të vështirë të thonë se çfarë bën kjo qeveri. Cilat janë prioritetet afatshkurtra, cilat janë objektivet e shpejtë, cila është linja e veprimit të qeverisës dhe ku çon ajo. Është e pamundur sepse nuk ka një logjik të tillë qeverisë, më shumë se sa qeveri ky grupi këtu mbrapa foltores është sjell deri tani si çet. Madje edhe kështu nga pikpamja vizuale i përngjet një tabloje të Spiro Xegës të vitit 1920 me titullin Çeta e Shahinit. Deri më sot kemi shfaqje, broçkulla, zhbërje, por jo thelb dhe asnjë rezultat konkret. Gjëja e parë që bëri Çeta sapo zuri vend, shpërndau anëtarët lart e poshtë nëpër Tiranë për të përcaktuar me marrëzi kufirin e veprimit tyre, gjest instiktiv që e bëjnë të gjithë felinat. Së dyti pas vendosjes kufive, u bëri të qartë juve deputetëve të Partisë Socialiste se kjo qeveri nuk është as e juaja, as e popullit socialist dhe aq më pak e popullit shqiptar. Kjo është e Edi Ramës dhe Ilir Metës. Shikoni ç'po ndodh në qarqet ku jeni deputet. 69% pushtetit real në Durrës e ka marrë LSI-ja. Në Fier i është dhënë 71%. Sepse ndarja e plaçkës pushtetit është pa rëndësi në nivel lokal. Kështu që në këtë pikpamje, Çeta është ndarë qartazi. LSI-ja merr plaçkën e pushtetit në nivel lokal, kurse PS-ja, pra pjesa e Ramës, mban kontrollin mbi territorin e pushtetit dhe plaçkën e pushtetit në nivel qendror. Pas përcaktimit të pozicioneve, Çeta hapi librin e mllefit dhe dinateve dhe filloi larjen e hesapeve. E filloi me policinë e shtetit, brenda një dite u shkarkuan të gjithë drejtorët në nivel qendror dhe lokal. Pas një motiv shkelje brutale të ligjit, por kur vjen puna te hesapet, Çeta nuk ka lidhje me ligjin. Sikur se tha njëri prej antarëve të vet në televizion, ne e mendojmë një gjë dhe e bëjmë ashtu si e mendojmë, pavarësisht se ç'thot ligji. Në qoftë se ligji pengon, ligji bëhet i paqen. Një miku im kujtoi një shprehje të Enver Hoxhës në 67-ën, kur mbylli kishat dhe xhamit. Nuk mundet, tha, ligjet tona të na pengojnë të bëjmë atë që kemi në mend të bëjmë. Dhe bëri atë që bëri. Më pas me policinë e kthyer tani më në një batalion të mbledhjes Drithit, si ato të vitit 45, Çeta mbylli gjithë lokalet e lojrave të fatit. Personalisht besoj se ato lokale duheshin bërë zap, sepse ishin kthyer një problem fiskal dhe moral dhe social. Por ndërsa u mbyllën lokale me leje dhe lokale pa leje, pa i dhënë një copë letër as kërkujt, Çeta i mblodhi pronarët dhe u tha na prisni ca ditë se po bëjmë verifikime. Me e keqja kësaj historie, pra nuk është se u mbyllën lokalet me ligj apo pa ligj, po është pikërisht e koncepti na prisni ca ditë se po bëjmë verifikime. Kjo është në fakt jo pritje për verifikim, por detyrim për pagesa. Është një detyrim ndaj të cilit kush do të përgjigjet do të mbijetoj, kush nuk do të përgjigjet nuk do të mbijetoj. Dhe procesi ka filluar, kështu si them unë. Njerëz të bojatisur, ndonjëherë edhe si demokrat, kanë filluar të bëjnë pazaret me përfaqësuesit krenar të Partisë Socialiste dhe me përfaqësuesit e lirë të Lëvizjes Socialiste për Integrim për zarfa për 300.000 euro që do të paguhen çdo muaj për të mbajtur në këmbë perandori të palishme të lojrave të fatit. Por që operacioni prisni, sa të verifikojmë, të funksionojë duhet që të zhbëhet dhe struktura e krimit ekonomike, asaj strukture që ka jetuar antar të Çetës apo të afërm të antarëve, dhe që mund të mbajë shënim për këto që ndodhin sot. Kështu që një herë mirë i lajm punët. Pas Bixhollit, Çeta sqaroi hesapet me doganat dhe tatimet. Në krye të tyre të institucioneve vun 2 njerëz, unë nuk kam asgjë personalisht me ta, por që nuk kanë lidhje me institucionet ku janë vënë. Ndaj duke qenë se s'kan asnjë lidhje, do t'ju duat që muajt e parë të mësojnë çan tatimet, çan doganat. Dhe mësimi ka kosto që sot ju do ta votoni me aktin normativ, konkretisht $390 milion do të zhduken nga sistemi i mbledhjes së të ardhurave
vetëm në këto 2 muaj gjysmë që kanë mbetur. Pas doganave dhe tatimeve, Qeta filloi të zgjidhë çështjen e legalizimit, një premtim i madh. Siç kishte premtuar, duke rrethuar me shiritin e batalionit mbledhjes Drithi çdo godinë të Tiranës, pa dhënë asnjë copë letër. Edhe këtyre ndërtimeve ju është thënë e njëjta gjë, prisni se po bëjmë verifikime. Pra, hajdeni dhe paguani. Pati një ngut Qeta për të bërë një show dhe vendosi të hedhë në një pallat diku ande nga Fakulteti Ekonomik. Mirë bëri që bëri, por problemi është që modeli që ata tentuan të aplikojnë është ai që dinë, ai 21 janarit, dhe vajtën dhe vunë bomba molotov te themelet e pallatit, por pallati nuk plotëzohet me molotov. Kështu që pallati nuk ra. Megjithëse u aplikua e njëjta metodologji që ky njeriu që komandon batalionet e ndjekjes e di mirë se ka aplikuar vetë 21 janar. Kështu që meqense nuk ra godina, fajin e ka Garda e Republikës. Sepse këtij tipit ju kujtua që kjo u bë godina e dytë që nuk bie. Para 2 vjet ishte një godinë tjetër që nuk ra me bomba molotov, tani na u bën 2, kështu që fajin Garda prapë duhet të ketë, çfarë bëjmë, do shkrim Gardën. Ka ligj, ne s'na duhet ligji, ne bëjmë atë që mendojmë të bëjmë. Kështu që iku dhe Garda. Përveç dimensionit lokal, Qeta e Shahinit, që qeverisë në Tiranë por asku tjetër, ka nevojë dhe për profil ndërkombëtar. Ndërkohë që Bashkimi Evropian deklaron që Shqipëria në sajt qeverisjes Partisë Demokratike ka përmbushur kushtet për trokitur në Bruksel, kryetari i Qetës shkon në Prizren dhe përbetohet për vokacionin otoman të Shqipërisë dhe për besnikërinë ndaj portës lartë. Marrëzi të tillë nuk ishte guxuar të bënte asnjë shqiptar që nga viti 1914, pra 99 vjet rresht, asnjë shqiptar nuk ishte thënë budallëk të tillë. Dhe ku e tha? Në Prizren, e dëgjova në takimin, po të përdor terminologjinë e kryetarit të Qetës, me mikun Thaçi dhe me vllajën Erdogan. Atje e dëgjova. E bëri kryetari i Qetës pra. Të gjitha këto operacione tani ka nevojë për financa, se gjithë këto operacione të Qetës nuk mund të bëhen pa para. Mirë po, meqense çunave ju duhen lek, dhe problemi është që nuk kemi një kalkulim, se është ende herët, 2 muaj pushtet nuk ka një kalkulim real sa ju duhen për të bërë këto punët të qeverisë. Kështu që kanë zgjedhur këtë pikë të marrin modelin e zotit Nano, ku edhe zoti Meta, edhe zoti Rama kanë qenë ministra në qeverinë e Nanos. Sa i kushtonte puna qeverisë të Nanos, sipas i raportit të Bankës Botërore, kushtonte $1.2 miliard në vit. Kaq kanë hequr edhe këta $1.2 miliard, pse i binin qafë kot, 1.2 miliard do zhdukin, sa që tha Anastas Angjeli në relacion. Kështu që nuk është një hata e madhe, po kthehemi te një model që këta e kanë pasur. E fundit që kam për të thënë për këtë është që rëndom kryetarët e këtyre qetave kanë probleme me historinë. E ka dhe ky yni. Pa dashur të hap polemika historike, po them që ka qenë një qet dikur edhe nga jugu i vendit, të cilën këtej nga Shqipëria e mesme e dinin për patriote, po në fakt po të shkosh nga fshatrat e Lunxhit apo të Përmetit, do të thonë që ishte vetëm i batakshi plakçikitës. Për këtë personazhin ka këngë në të dyja vendet. Ka këngë edhe si patriot, ka këngë edhe si plakçikitës. Sigurisht që mund të keni të njëjtin fat, por këngët do t'i keni të njëjtshme.